Shikues të kanal 7, ju përshëndes rive dhe ju të të ndish një edicionin informativ për ditën e sotme. Në konkur statistikat për rritë ndjeshëm se të kon personave të prekur me COVID-19, zbatimi i protokollit të siguris kundër përhapjes të këti virusi duke se lëmjaft për të dëshiruar. Qytetarët e Gjirokastrës shprejnë mendime të ndryshme ku nuk mungojnë as ata të cilët thonë se nuk i tremben as pakësaj situate. Në konkur statistikat për rritë ndjeshëm sa i takon personave të prekur me COVID-19, zbatimi protokollit të sigurisë kundër prapjes të këti virusi, duket se lëmjaft për të dëshiruar. Qytetarë Gjirokastrit shprejnë opinionet të ndryshme ku shumë prej tyre kërkojnë sensibilizimin, të pakton sa i takon bajtjes së maskës, ndërsa nuk mungojnë edhe ata që nuk i tremben as pak kësaj situate. Po shtojnë rastet me COVID-19, mendoni se duhet të shtojnë dhe masat? Njeri janë, kaj sa janë. As një gjë nuk ndryshon. Po të bëjmë vaksinat, s'ka më COVID. Po, si bëjmë se trëmben, unë i bërë atë dyja dhe jam rregull. Edhe maskën bajnë në xhep, se të duhet se ke frikë nga tjetri. Që të ndryshojnë masat? Në ndryshojnë. Duhet të ndryshojnë? Duhet të ndryshojnë. Ndryshojnë se nuk o smonen shumë njerëzit. Në si për gjakundi pa maskë. Të një për tre kam në gjep, tre maska. Pa maskë i gjakundi. Për ato buza në për qëndra, asë duhet të rinë bashkë njerëzit. Në ato buza njerëz 100%, unë vete në Delvin Dani, në fugon mund të jenë për shumë 12 veta. Asë njësë për maskë, unë e vete për vete. Ku shka për të gjekur të ti? Ku shka për të qëndruar në të botë të rejtë? Se në qëtë se do vjenë masat, nuk kemi të keqe në gjithë dhe do desën për bukë njërëzit, kur së punojnë, kur së levizin, kur së tjerë pulojën, e një të gjithë dhe jetë. Ska pëse të të ndryshojnë masat, kurse një, se cili e ruan vetën e vetë, të ambroj vetën e vetë, edhe mos të afrojë të mund që mos të ketë kontaktin e lartë njërëzit. Zbatimi masave kundër COVID është një domosdoshmëri për parandalimin e përhapjes së virusit vdekjeprurës. Një nga rregullat kryesore është vendosja e maskës dhe distancimi social në ambientet e mbyllura, por që për fat të keq kjo nuk po vihet re askund, të paktën edhe në shërbimin e transportit. Ministria e Shëndetësisë ndër të tjera udhëzon për mbajtjen e higjienës dhe kryerjen e vaksinës, rregulla të cilat jo pak herë jo vetëm që nuk janë zbatuar nga qytetarët, por edhe janë shkelur prej tyre. Përhapja e frikshme e koronavirusit dhe varianti Delta në vendin tonë ka bërë që Bashkimi Evropian të marrë masa të rrepta. Si rezultat, Këshilli Evropian ka vendosur që të heqë Shqipërinë nga lista e vendeve të sigurta për COVID-19. Mesatarisht, gjatë dy javëve të fundit, statistikat janë rritur frikshëm në deri 800 persona në ditë. Përhapja e frikshme e koronavirusit dhe varianti Delta në vendin tonë ka bërë që Bashkimi Evropian të marrë masa të rrepta. Si rezultat, Këshilli i Evropës ka vendosur që të heqë Shqipërinë nga lista e vendeve të sigurta për COVID-19. Kështu të gjithë qytetarët shqiptarë që do të udhëtojnë në vendet e Bashkimit Evropian, por edhe qytetarët që duan të futen në Shqipëri, do të përballen me disa kufizime të tjera krahas atyre aktuale. Bashkimi Evropian ka vendosur që të heqë Urugvajin nga lista e vendeve jo të sigurta, ndërsa ka shtuar Shqipërinë, Armeninë, Azerbajxhanin, Bruneinë e Azi, Japoninë dhe Serbinë. Si shtuhet në rekomandimin e Këshillit të Evropës, kjo listë do të rishikohet në çdo 2 javë dhe sipas ecurisë infektimeve në çdo vend, do të ketë edhe përditësim. Në vendin tonë, prej disa ditësh, numri të prekurve me virus shkon mesatarisht rreth 800 persona në ditë, ndërsa nuk kanë munguar as rastet me humbje jete, ndërsa numri të shtruarve pranë spitalit infektiv po rritet frikshëm nga dita në ditë. Pikërisht për këto arsye, pak ditë më parë, Komiteti i Ekspertëve ndryshoi disa masa në protokollin e sigurisë, ndërsa Ministria e Shëndetësisë vijon të apeloj nga qytetarëve për marrjen e vaksinës anti-Covid. Kreu këtij institucioni, Ogerta Manaseliu, bëri me dije se tashmë në vendin tonë janë 700.000 qytetarë që kanë marrë të dy dozat e vaksinës, ku për një pjesë administratës publike tashmë është kthyer detyrim. Të gjitha ata aplikantë që nuk do të mund të ndjekin programin bachelor do të kenë mundësinë të regjistrohen në programe të dyvjeçare profesionale. Kjo konsiderohet një lloj mbështetje për të rinj të cilët kanë përfunduar maturën me mesatare poshtë 6.5, që është edhe kriteri kryesor për vazhdimin e arsimit të lartë. Pavarësisht se procesi mësimor gjatë vitit të kaluar u zhvillua online si pasojë e pandemisë, sërish nota mesatare për të mundësuar arsimin e lartë nuk ka ndryshuar dhe ajo është 6.5. Bektash Mema, rektori Universitetit e Qrem Qabej në Gjirokastër, bën me dije se të gjithë ata aplikantë që nuk kanë arritur këtë mesatare kanë mundësi për të vazhduar studimet pranë programeve dyvjeçare profesionale.
Natyrisht nota mesatare ka një vendim të Këshillit të Ministrave për notën mesatare. Të gjitha ata aplikantë që nuk kanë notën mesatare mbi 6.5 nuk mund të vinë në programet bachelor. Ata do të nënshtrohen ose aplikime në programet profesionale 2 vjeçare. Kështu që Universiteti i Qeramçabej ka rreth 6 programe profesionale 2 vjeçare dhe këto kontingjente e gjejnë veten në këto programe. Vitet e kaluara kemi patur prurje të konsiderueshme në këto programe. Megjithatë këtu ka një problem lidhur me kontingjentet e aplikantëve në programet dyveçare. Ata kërkojnë që në vazhdim të ngjitin shkallët edhe drejt programit bachelor, sepse ligji arsimit të lartë shprehet që studentët e programeve dyveçare mund të transferojnë kreditet në programet bachelor, por që nuk ka ende një akt regulator, një VKM përkatëse për të kaluar. Ndaj ka edhe një far hezitimit të aplikanteve për programet dyveçare. Megjithatë, deri tani kërkesat ose interesi për këto programe nuk ka qenë i keq, ka qenë i vlerësueshëm. Megjithatë, ne jemi duke bashkëpunuar edhe me Ministrinë e Arsimit që në një perspektivë të afërt të krijohet mundësia studentëve që mbarojnë programet dyveçare të transferojnë kreditet e tyre në programet bachelor e më tej. Sa i takon degëve më të preferuara nga të rinjtë edhe për këtë vit, janë ato të cilat krijojnë mundësinë e përfshirjes së tyre në tregjet e punës, ku infermieria edhe për këtë sezon është në krye të listës së përzgjedhjeve. Kjo, pasi kjo deg mundëson punësimin edhe jashtë kufijve të vendit. Më pak regjistrime deri në këto momente janë kryer në degën e mësuesisë. Tregtarët e komunitetit të Rom vijojnë të kërkojnë ndërhyrje sa i takon përmirësimit të kushteve pranë ambienteve të cilët ata ofrojnë për qytetarët mallra të ndryshme. Për këtë arsye, disa muaj më parë ata ndërmorën edhe një protest kundër bashkisë Gjirokastër, por që me sa duket nuk solli asnjë ndryshim. Tregtarët e komunitetit Rom vijojnë të kërkojnë ndërhyrje sa i takon përmirësimit të kushteve pranë ambienteve të tregut, pranë të cilit ata ofrojnë për qytetarët mallra të ndryshme. Jo pak herë ata kanë ngritur zërin duke pohuar se ky ambient është jashtë çdo standardi, por që për fat të keq situata vijon të ngelet e tillë. Mungesa e infrastrukturës, higjienës apo qoftë edhe një tualeti publik, ngelen shqetësimet e para për ta. Kushtet ja si shikoni në të mirim fare, në plerat qesim, mbeturina me katran, pa banjo jemi, të kemi një tende dhe neve, një veshira, dje ikëm pa buk ngelemi, po nuk dalim këtu. Qa kushte? Nuk kanë bërë asnjë ndërhyrje? Asnjë ndërhyrje, qa kanë bërë jashtë si shikoni vetë tregon vetë tregu. Shi si bëhemi neve uj me djersë. Kanë bërë një banjo atje, ne nuk dalim do të shesim aty se mbaner kermë. Pa uj, pa gjet, ç'a banjo. A ke bashkisë? Nuk ka. As keni kërkuar ndim? Po ç'a ndim, ne nuk i njohim se kush është njerë bash. Njeri thotë është privat, njeri thotë është i bashkisë, ne nuk miremi vesh këtu. Kush pjet për neve? Vetëm kur kanë nevojë për donjë vot, po noi gje vin këtu edhe gjasme na bëjmë premtime dhe as i gje s'bëjmë. As i gje, as një kusht, as një gje. Shikoj e vetë tregon, vetë tregu. Tregesh ky në plera, shi plerat. Urdro, shikoj. Lërë që jemi pa tenda, pa gjësi gjithë të tregjit. Shko në Elbasan, shko në Korçë, gjithë tregjit në regu dhe di që i paguajmë atë taksën. Po të dim edhe ne të shesim si gjithë të tjerët, si njerës. U lagë robat i hodhën poshtë. Gjithu janë robat, poshtë. Qa para marim neve këtu? Taksat i paguajmë gjë, sa na kërkojnë a që japim. Të gjithë të shesim edhe neve si gjithë të tjerë. Qa kushte kanë bërë, qa ndryshim edhe këto e kura këto e letë që shikojnë ne i kemi vënë vetë. Edhe prap nuk ka kushte. Tregesh ky, shikoj si është në merim. Ne smuremi këtu, ne marim gjas me virusi. Virusi është këtu, ja, në ky treg, këtu është virus. Që si jemi berë uj me djerës, ato lek që i marim i bëjmë i laqe. Bëni vakcina mos pirë një su, ato e virusin, virus është këtu, ja, smundje. Tu kushtet me zonjë, këtu janë, ti kësh me vrapjerë. Kushtet s'kemi, trek s'ka, leket bashkja i merë, po kushte këtu nuk ka. I jeni drejtuar bashkis? Ma dhe ti drejtojmë i bashkis, ata se ven u inë në zjaric. Thonë, ajde arici edhe kalova lumin. Jemi njerës, si gjithë tregjet e retheve, të bete edhe i trek edhe neve për Romët, apo jo. Se njerës jemi taksën e mera i, ti bëj kushtet këtu, edhe ne të shesim tamam, të vide klienti këtu, tjeti kënaqur.
Pa tjetër, që dhe neve të thot tjetëri kur të vi ga qyteti të thot, a, dojmë ke Romët, po, të ketë lezet tregu. Këtu as lezet, këtu sa vini ki njërzit me vrapë, ga që s'janë kushtet. Pra ndaj, të vi bashkia, të verifikoj, të nashikoj, takse nuk jemi kundështim, ja japim, ta mari. Pa dhe neve ama njërës jemi mbi gjitha. Sa jemi kundështim për takse, të ketë një ujë, të kemi të provojmë një vegël, që do vi tjetëri tablerë, ne korencë kemi këtu. Takse në merë, edhe neve të ngrojmi në djeli, bje fjallës. Se këshu i bje, apo jo? Bje shiu këtu, neve kush kush t'ik më për para, se s'kemi as strej, as i gjë që të shesim. Ne nuk afohemi për vend. Na bëjnë këto kushtet, si gjithë të tjerit. Ne njerës jemi dhe ne e marrë të dreqi këtë punën tonë. Njerës jemi, si gjithë të tjerit. Të na bëjnë, që do e tyrojmi, t'ja japim edhe ne bashkisë. Bashkia nuk ardhur asjerë këtu. Këtu ja por ashiu nuk dalin. Në muajin shkurt të vitit të kaluar, banorët e këtij komuniteti ndërmorën edhe një protestë kundër bashkisë Gjirokastër me pretendimin se ata po ndiheshin të diskriminuar, pikërisht në lidhje me mungesën e një tregu të mirëfillt, por realiteti sërish është i njëjtë. Tregu Rom është mjaft i frekuentuar nga qytetarët e Gjirokastrit. Kjo si pasojë çmimeve të ulta të produkteve që ofrohen pranë këtij tregu. Do të ndjekim në këtë moment një blok ekonomik. Krizat e një pasnjëshme të tërmetit dhe pandemis kanë sjellë trendet e reja në industrinë e ndërtimit. Nevoja për më shumë siguri, si nga ana konstruktive dhe nga ajo shëndetësore, kanë sjellë një kërkesë të fortë në segmentin e luksit dhe vilave rezidenciale. Kjo si pas sekretarit të përgjithshëm të shoqatës ndërtuesve të Shqipërisë, Arben Dervishi. Krizat shoqërohen gjithmonë nga mundësit dhe kjo është arsyeja pse një numër i madh blerësish po kërkojnë vila apo apartamente në Bregdet, me bindjen që Shqipëria do të bëhet një destinacion gjithmonë më i kërkuar, duke i rritur kështu vlerën pronës së tyre. Kërkesat e reja në ndërtim kanë prodhuar një moment të mirë edhe për industritë e lidhura direkt me të, si sektori i real estate dhe ai i mobilimit të banesave. Në thuajse çdo fushë të ekonomisë, Shqipëria blen tre fish më shumë nga çfarë shet. Përjashtim bëjmë produktet bujqësore. Sipas të dhënave nga Instituti i Statistikave gjatë muajit korrik, vendi eksportoi fruta, perime dhe zarzavate në vlerën e 877 milion lekve, ndërsa importoi të njëjtat produkte në vlerën e 605 milion lekve. Edhe pse me suficit në tregëtinë e jashtme, në këtë fushë, në tregun vendas çmimet e fruta, perimeve dhe zarzavateve kanë pasur rritje. Çmimet e fruta, perimeve dhe zarzavateve në vend sipas Instat janë rritur me 16.6% gjatë muajit korrik. Por pse ndodh një dukuri e tillë? Prej më shumë se një vit e gjysmë, fermerët nuk po avantazhohen me rimbursimin 20%, por po dëmtohen me rimbursim 6%, ndërkohë që mbi 14% mbetet në kurrizë të qendrave të grumbullimit dhe të atyre që merren me shitjen e produkteve. Kjo i jep avantazh importit, sepse e kanë më të lehtë të shtojnë sasinë e importuar, sesa të punojnë me fermerët me të cilët kanë punuar deri tani. Ndonë se turizmi u gjallërua në gjysmën e parë të këtij viti, sërish ai mbetet në nivelet e para krizës. Sipas statistikave të bilancit të pagesave të publikuar nga Banka e Shqipërisë, e cila mat bilancin e udhëtimeve, shpenzimet që bëjnë të huajt në Shqipëri dhe ato që shqiptarët jashtë, shpenzimet e të huajve në Shqipëri arritën në 687 milion euro në 6 mujorin e parë të vitit, me një rënje prej 20% ose 167 milion euro më pak në krahasim me janar qershor 2019, që deri tani mban rekordin si viti më i mirë për turizmin. Instat raportoi se për të njëjtën periudhë në vend kanë hyrë 1.7 milion shtetas të huaj, me një tkurje prej 21% në krahasim me janar qershor 2019. Pesha e turistëve nga Kosova u rrit në rreth 50% nga mbi 30% që ishte në periudhën kur lëvizja ishte normale, duke amortizuar disi mosardhjen e turistëve nga shtetet e Europës Perëndimore dhe ajo lindore. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët. Bashkë miru pafshim.